Avokati rrëfen bisedën e pazakontë me kamarierin. Për çdo të prekur me Covid, shteti po merr 18.000 euro. Avokati Arianit Koçi ka treguar një bisedë me një kamarier i cili tregon diçka ndryshe. Ja postimi i tij. Është kritë një politikë kjo puna e Covidit. Për çdo të sëmur, shteti po merr 18.000 euro. Ska virus, asnjëri prej rrethit tim nuk e ka pasur, po më thot kamarieri në restorantin e Hotel Brillant në Qerret. Restoranti është plot jashtë e brenda, po e kqyr mirë, djali pashëm, i sjellshëm dhe mbi të gjitha me mask. Provova me ja shpjegu, por e pash që është e kot. Me ja nis me debatu me të, ja prishi vetes, ku me e mësu unë tani tash 35 vjeçarin. Derisa po e mban maskën, mirë e ke punën, i thash. A i qeshi, i pëlqeva si duket, aman a i nuk e kuptoj, ku unë po e orientoj muhabetin. Derisa erdhi ushqimi i porositur, i thash na e ndro këtë muzikë në sfond se është e treta herë që po e vë. Ai më pyeti, çka punon ti? Unë i thash jam avokat. Ai tha, një mend nuk po e din punën e 18.000 eurove që merr shteti për çdo të lajmëruar si të sëmur prej Covid, apo i hap syt? Unë i habitur i thash, a të jetë vërtet kjo gjë? Ai nisi të qesh dhe vazhdoi rutinën e tij të përditshme si kamarier. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.